Ideja është që Sergjën veto dhe hapin sytë. Ke 5 kapituja të jenë të cilën nuk parashtrojt e të mqisht e beleri. Po pra, jam dakord me ju për të pjesë, po pyetja që t'ja ushtjeshtoj, pyetja është, a do ishte kjo veto me këto 5 kapituit në rast se do ekzistonte fare çështja Beleri, pra zën Beleri do fitonte bashkinë, do ishte sot në zyrë, do ishte kryetar bashkie. Në këtë moment që ai është kryetar bashkie, është në zyrë dhe s'ndodh asgjë. A do e bënte Greqia këtë? Ato pyesim ustallarët që kanë bërë mua. Problemi unë shtoj. Një interesant, stavri e shumë interesant se përgjigjesh për çfarë do vet. Unë problemin e shtoj në fakte. Greqia ka kohën, të lutem, si do ela dhe një diskutim. Në Rolandi e di shumë mirë, Greqia ka kohën, kishte kohën ta vendoste këtë veto edhe në kohën kur Shqipëria u atamsua në NATO. Nuk e krijoi, domethënë kërkesën për kërkesat ndaj ato kërkesa që është parashtron tani për drejtat e minoritetit etj. E la, pasi duhet pa tjetër në ato sandarësimi në Shqipëri, sepse Greqia vendosë një veto kundër Maqedonisë dhe nuk mundet dy veto. Kështu që kam këto parasysh një gazetën temat të datës 30-tor të 13-ës, ku në një letër i drejtoj nga 23 ish ambasador të Greqisë, i drejtoj zotit Antoni Samaras, që ishte në krye të krizës, ishte kryeministër i Greqisë, dhe i thoshin që mos të bënte asnjë dyshim ndaj Shqipërisë nëse nuk respektojnë dhe merrja rregullimin statusit të minoritetit grek në Shqipëri. Pra, ju caktoj dhe datën, gazeta Tema e keni në datën 30-tor 13-ës. Rolandi di shumë mirë atë se më duket të zhbërin debat atëre. Pra, edhe në kohën e krizës Greqia kishte atë mendje për të vendosur veto për në kohën e stabilizimit asociimit me Shqipërinë në Bashkimin Evropian. E po sipas kemi marrëdhënie të shtë mira atëre Marko, se janë marrëdhënie të shkëlqyera, nuk dëmtohen marrëdhëniet, ata pas kanë dashur gjithkohë në vend veto. Jo, i keni gabim, i ka shumë të mira marrëdhënie Greqia me Shqipërinë. Këto janë ca pengesa që Shqipëria do t'i kalojë me sukses, sepse përpara antarësimit në Bashkimin Evropian që është objektivi kryesor i Shqipërisë dhe gjithë partive politike dhe gjithë spektri politik e kemi në kushtetut, pas antarësimit në NATO. Dhe kjo nuk është thjesht dëshirë shqiptarëve, si që tha, e bëri gabim Rolandi që shprej që në djallë të vej Beleri, ose tjetër nuk duam bashkim në Europian. Jo, Shqipëria ka nevojë bashkim në Europian. Stavri, nuk e thash unë, djallë të vej Beleri. Nuk fitet ashtu. Nuk fitet me patos. Me patos nuk fitet. Të lutem, Rolandi, jo nuk thash djallë të Beleri njërë. Nuk shkelo ima, jo, Stavri, se mi njëmë mua. A ishtë një program. Shqipëria, antarësimi Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një program detajuar i ndjekur nga NATO, nga Shtetet Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, kështu që gjithë Ballkani i Jugut Perëndimor do ta integrohet në NATO, në Bashkimin Evropian, pasi ngjitet NATO. Kështu që ne kemi një mundësi që të shfrytëzojmë, të rregullojmë, se kjo që themi ne drejtë të njëri nuk është vetëm për grekët, është edhe për shqiptarët. Pra, duhet falendurojmë Greqia që nëse Shqipëria rregullon marrëdhëniet pronësore e tjera tjera në kontekstin e kërkesave të bashkimit evropian, edhe kjo duhet parë. Nuk është vetëm për grekët e i marrë. Në djallë të vej Beleri nuk e tha askush.